duket se Kaprolli erdhi drejt tek ne në Wake Up nga logoja e Top Channel dhe ne jemi gati live në Top Channel dhe në Top Albania Radio. Tani do t'i japim një vëmendje atyre se cilat janë ngjarjet e ndodhura në këtë datë 17 dhjetor. Do të shohim me nisje me të parën është dita e vëllezërve Wright. Wilbur Wright dhe Orville Wright, të njohur vëllezërit Wright, ishin dy shpikës dhe inxhinier amerikanë, cilët renditën fakt ndër aviatorët pionier më të rëndësishëm të gjitha kohërave. Ata ishin të parët që fluturuan në mënyrë të suksesshme me një makinë të motorizuar më të rëndë se ajri dhe me një pilot në bord. Edhe ka qenë sprova e tyre më 17 dhjetor 1903. Bëhet fjalë për këtë datë, ata mundën të shkëputeshin 4 herë nga toka me avionin Flyer dhe të përshkojnë 37 metra në një fluturim që zgjati vetëm 37 sekonda. Imagjinoni pak, me të suksesin e asaj kohe të shkëputeshin nga toka 4 herë në mënyrë të shpejtë edhe të vogël. Por 37 sekonda, aq ishte suksesi në atë kohë. Ne tani që bëjmë udhime me orë të tëra, 24 orë udhime. Njëti i tyre ishte rezultati 4 viteve të kërkimit që ata bën. 5 minutat e lavdisë së vëllezërve Wright. As 5 minuta jo, imagjino 37 sekonda. Wilbur dhe Orville shfryzuan përvojën e tyre në fakt më parshme për bërje biçikletash. Pas avionit të tyre të parë, ata vazhduan të eksperimentonin për zhvillimin e mjeteve fluturuese. Dhe lidhen si ndër njerëzit më të rëndësishëm në këtë fushë. Është goxha zhvillim nga biçikletat e avionit. Mashallah. Mirë, ndërkohë që sot është një datë absolutisht e rëndësishme për Shqipërinë, pasi më 17 dhjetor të 1920-s, Shqipëria pranohet antare e Lidhjes së Kombeve. Kërkesa fillimisht hasi në kundërshtime nga Jugosllavia, Greqia dhe Franca, por pati mbrojtjen e zjarrt nga përfaqësuesi i Afrikës së Jugut, Lord Robert Cecil. Përfundimisht kërkesa u miratua me 35 vota në favor dhe asnjë kundër, me kusht që Shqipëria të zotohej për të drejtat e pakicave, veçanërisht në fushën e fesë dhe arsimit. Në emër të shtetit shqiptar, kjo pjesë e marrëveshjes u nënshkrua nga Fanoli, që atëherë ishte kryepeshkop i Durrësit, i cili ndodhej në Gjenevë në krye të delegacionit shqiptar. Dhe sot kujtohet pranvera arabe. Jam i sigurt që shumë kush prej jush në mos e di saktë se çfarë do të thotë apo me çfarë lidhet apo kur fillon dhe ku mbaron saktësisht, por të paktën minimalisht si tok fjalë që ka dëgjuar, pranvera arabe si koncept. Më 17 dhjetor 2010, Muhamed Bouazizi, një ri tunizian 26 vjeçar, shitës rrugë, mendoni pak sa aktuale është deri diku, i vuri zjarrin vetes në shenjë proteste ndaj konfiskimit të mallit dhe ngacmimit dhe poshtrimit nga ana e zyrtarëve të bashkisë që nuk e linin të shiste në kiosk apo edhe në rrugë. Ky akt vetë flijimi u bën nxitës për revolucionin tunizian dhe pranverën arabe në përgjithësi. Edhe impakti kryengritjes tuniziane, fotografitë e cilës u shpërndan në rrjetet sociale në mënyrë të shpejtë, ishte shumë i madh në gjithë rajonin. Vetëm pas një jave protestat antiqeveritar filluan edhe në gjithë Egjiptin. U bë zinxhir ky muhabet më pas. Edhe ju dha fund sundimi 30 vjeçar të Hosni Mubarakut. Pas tyre protesta kundër pushtetit pati edhe në Bahrein dhe Yemen, ku nuk munguan edhe në fakt viktima. Aq u përshkallëzua situata, i dha shkas vetëm ky gjest. Pranvera arabe përfshiu gjithashtu Libin, ku pati luftë civile disa muajsh deri në rrëzimin dhe vrasjen e Muammar Gaddafit, i cili e sundoi këtë shtet për 42 vjet. Pa kundërshtime nuk shpëtoi as Bashar al-Assad i Siris, por ai ende është në pushtet. Nuk kanë bërë një punë aq të mirë atje. Edhe po, shpresojmë të bëjë një punë të mirë në Shqipëri. Informacionet nuk janë komplet rastësi. Që ne i sollëm thjesht data 17 dhjetor. Kur do vi pranvera shqiptare Morisli? Pranvera shqiptare sa bukur. Sa bukur tingëllon pranvera shqiptare. Po le të jetë edhe vjesht, nuk ka problem. Kënga thot nale, po ne themi mos e nalni, në përgjithësi përpjekjet tuaja për një jetë më të mirë në çdo fushë dhe në çdo aspekt që keni mundësi ta bëni. Ky është Adriano. Ne jemi rikthyer në transmetim drejt për drejt miq dashur, edhe do të flasim tani për një fakt i cili na bën të mendojmë dhe na bën të diskutojmë mbi të gjitha, sepse duket se shqiptarët në fakt nuk shpenzojnë shumë kohë për bamirësi. E kanë më të kollajt të shpenzojnë para apo edhe të dhurojnë sende të ndryshme, por shpenzimi i kohës duket se është bërë, le të themi, tabu dhe është bërë i pamundur për tu shpenzuar dhe për të qëndruar fizikisht me njerëzit që janë më shumë nevojë. Dhe çon si kanë se është fund viti apo jo. Flasim për gjatë gjithë vitit sepse nevoja është e madhe gjatë gjithë vitit. Edhe në këtë përfundim ka dalë një sondazh i realizuar nga Gallup. Në 2017, vetëm një vit më parë, Gallup pyeti triturit në plot 146 vende të ndryshme
Nëse ata kishin dhuruar para për një organizat bamirësie, kohë vullnetare për një organizat, ose të kishin ndihmuar në fakt një tuaj në nevojë. Mesatarisht rezultoi se më shumë se 4 në 10 njerëz në mbar botën, ose 47%, thanë se kishin ndihmuar një tuaj ose një person të huaj kur ishte në nevojë. 26% prej tyre thanë se kishin dhuruar para dhe vetëm 18% kishin dhënë vullnetarisht kohën e tyre. Pra shikoni pak raportin, 47 maksimalisht për të dhuruar dhe për ndihmuar një person tuaj në rrugë dhe 18 për të dhuruar vullnetarisht në mënyrë vullnetare kohën e tyre. Sipas Gallupit, shqiptarët hynin në popujt me përqindjen më të ulët të dhurimit të kohës për bamirësi, përkatësisht me 7%, tendencë kjo thuaj se në fakt e gjithë rajoni, nuk është se bëjmë përjashtim ne në gjithë rajoni, po jemi pak a shumë aty. Në indeksin e angazhimit civil Shqipëria renditej 72 nga plot 146 vende dhe penalizohet me kohën më të ulët të angazhimit për bamirësi. Edhe ndonse Gallup gjen fakt një lidhje të fortë midis indeksit të angazhimit qytetarëve dhe të ardhurave për frym, vendet me popullsinë më të angazhuar në aspektin civil në botë nuk janë gjithmonë më të pasurit. Edhe këtë diskutojmë sot. Kapim këto pikat pse është kështu. E diskutojmë me një shef i cili në fakt na sill një tjetër mesazh këtë mëngjes në Wake Up. Flas për Alfred Marku, i cili ka ftuar në kuzhinën e tij disa fëmijë me aftësi, disa fëmijë shumë special, me thënë të drejtën, të cilët i lë të gatuajnë, i mëson të gatuajnë dhe kështu e bën dhe kohën e tyre dhe mundësinë për të gatuar edhe marrgëtuese. Por a mjafton vetëm kaq? Jo, ai ka patur edhe një ide edhe më të mirë se kjo, në mënyrë që këto gatime dhe këtë atmosferë të mirë ta vënë në shërbim pse jo të brezit të tretë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe mirësjellje. Mirë se na erdhe me këtë mesazh pozitiv dhe këtë frymë shumë të mirë, sa ashtu siç edhe studimi që Isli na paraqiti tregon, në fakt ne priremi nga ndonjëherë të japim vëmendje apo kohë në monedhë, në vlerë ekonomike, por jo spirituale, jo shpirtërore, jo në ngrohtësi. Në fakt është një diferencë shumë e madhe. Unë them atyre shumë faleminderit sepse ato njerëz që e ndihmojnë në shumicën e raste të kuptosh çfarë është jeta. Sepse ne pririm nga puna, nga biznesi, nga leku dhe në shumicën e raste se njeriu shmanget nga realiteti dhe ato në një farë mënyrë të detyrojnë tifuzi frenadore dhe të nalesh e të shikosh realitetin dhe të kuptosh ti dhe jetën. Kjo është shumë një diçka shumë e rëndësishme dhe atyre unë duhet t'ju them shumë faleminderit sepse po ka pas një fragment shumë bukur, sepse kur ti ke edhe biznes dhe bashkëpunëtor ty shikojnë si pronar, ato është i egër, është i rrept, kërkosh shumë urdhëruari. Egoist, individualist, do vetëm fitimet e tij. Po kur e kam bërë para 4 vitesh rrandë e parë, shikoja gjithë bashkëpunëtorët e mi si ju shkoshin lotët. Të gjithë u bën pjesë, u përfshin. Dhe ky ishte një mesazh shumë i bukur. Ne jemi sigurt që aty atmosfera ndryshon shumë në momentin që aplikohen edhe të tilla forma të shërbimit, por edhe të qëndruarit me njerëzit që janë në nevojë apo edhe me njerëzit që kanë nevojë. Mos themi janë nevojë, por kanë nevojë, se mos për të qëndruar afër njëri tjetrit. Sa e takon sondazhit, a je dakord me këtë faktin, me perceptimin që ti ke për shqiptarët? Renditen kemi më kollaj të japim lek se sa kohë e vëre ti në jetën tënde të përditshme për shembull apo në marrëdhënie me njerëzit? Në bazë kësaj unë nuk e disha se shqiptari ishte realisht, sepse po shikosh Shqipërinë, se Shqipëria ka pas një zhvillim jashtëzakonisht shumë të shpejtë në konfront të botës apo shteteve që ne arrethojnë. Dhe të mendosh jemi vendi nga ka dalë në Tereza. Por kjo vjen për një shkak, thash, e përsëris sepse vjen për shkakun e vetëm sepse Shqipëria ka pas një zhvillim aq shumë të shpejtë në marrë vetvetes, se unë them kur u ktheva nga Italia, unë thosha që po kthem në Shqipëri e po kthem në shtëpinë time. Realisht çdo gjë kishte ndryshuar. Kishte ndryshuar unë, kishin ndryshuar të njerëzit që është pra në një vend që zhvillimi është aq shumë i shpejtë. Çfarë ndryshon? Kemi më shumë lek tani dhe kemi më kollaj për ta dhënë dhe kemi më pak kohë e ruajmë me fanatizëm sepse është shumë e rëndësishme se normalisht se si mrakë si shi gjetur ku i kam të paktën lek më shumë se kohë. Jo, punë
E që unë besoj se të stëllim se të më leku që jep qoftë edhe një shumë fare vogël jo, se sa koha. Jo, nuk është problemi i shumë, por që në çohet ti jep lek ti dukesh pak më i ftoftë në punën që bën. Por në një farë mënyrë me veten dihesh sigur e ke dhënë një shpërblet, një kontribut. Justifikues ndaj gjëzit tat, por kur ti e prek me dorën tate, i dedikosh një farë kohe, ajo është më, sepse njerëzit ne s'du të harrojmë diçka. Si njerëzit kanë më shumë nevojë për pak vëmendje. E vërtet. Ti më zonë me atë Nën Terezën, ajo ka shprehje bukur. Ne mund të bëjmë gjëra të vogla, por me dashuri të madhe. Pra, ne harrojmë që njerëzit nuk kanë nevojë vetëm për lek. Dhe dashuri të madhe ka në kuzhinën tënde teksa ty të shkojnë ndërmend që të merrje këta fëmijë special edhe të gatuani së bashku. Kjo ka lind nga një gabim që bana unë në vitin e parë. Nga një gabim lindin ide të mëdha. Sepse në panellat para hymora, atëra përzolla njerëzit, ato fëmijë ishin më të shkathet. Edhe i futa në kuzhinë. Por në një farë vete, aty fillohet të ndjeja vetëm pakak me faj. Pse e ta bëj këtë punë. Dhe vitin tjetër, se unë i marr 2 herë në vit i fus në kuzhinë dhe gatuajmë bashkë. Dhe rrandë e dytë i morëm, i dam për grupe gjithë. Po si re në kontakt? Po aty me lezhën unë qytetari. E ke kollaj. Katonar për lezhë. Mësua ndonjë recetë si përfundim ke zbuluar ndonjë talent? Nijo, po ishin ato fëmijë që ban biskote që ishin fantastike. Se gjithë kush ka bën nga një recetë të vetës. Ban pizzat ishin me të vërtet kryevepër. Banë bukën, kanë banë brusketat, banë sallatat, ashtu. E kishte se më din skeptik se po jep thikam dorë kështu gjanash, por realisht unë kam ngel kisha dhe merak domethënë se nuk është dash kollaj kuzhina s'është. Po njerëzit që provonin ushqime çfarë thoshin për shkak? Jo, ishin shumë mira, sinqerisht. Pra, ne shqiptarit jemi pas skeptik. Se natyrë, po s'kemi faj se kemi ngrënë në përgjithësi kemi ngrënë dhe gjërat gatuara jo mirë. Po, dhe në kuadër të gjërave të gatuara për shef Markun mund të kishte qenë krejtësisht më e thjeshtë që ato gatimet në restoran që gatuan vetë, i çonte diku, ti jepte për bamirësi, tu ushqente dikë, por jo. Po pra, po të bëj një fragment më kanë vjet, jo, para 2 vitesh, më vjen shoqata e të verbërve dhe më kërkuan për t'ju bësha a darkë. Ne i thash po. Jo du më pagun, unë jo ato po, si përfundimisht i thash okej. Mirë, kjo sheri gjithmonë që e kemi, ne kush baku në fund. Po kjo është vërtet. Po si përfundimisht, me ato lekë si më thanë, ishin të 10.000 lekë të reja, i morëm 10 pako, bëm 10 pako kështu, dhe i morë edhe ato dhe i shpëndam. Asa mirë. Pra, është fantastike se thash, këto njerëz, po shoqëria jonë ka shumë nevojë për këto njerëz. Pse? Pse dhe të thjesht të bëjnë të kuptojnë çfarë është jeta. Sepse po çdo sekond që ne jetojmë ka vlerën e vet. Çdo e mirë ka anën e keqe, se njeriu do të jetë me vizion 365 gradë. Çdo e keqe ka ai të mirë, po ta shikosh saj. Dhe këto duhet i themi gjithë shoqëria jon, faleminderit që ekzistojnë, sepse po na bëjnë për qenë prezent me jetën dhe mos shputën se nga realiteti. E vërtetë që shkëputemi nga realiteti edhe është kaq e kollaj shkëputesh nga realiteti në të gjithë trysninë, presionin, rutinën, për t'ia dalë mban çdo ditë edhe në fund ditës për t'i dhënë një pjatë ngrohtë të fëmijëve në familjen tënde rreth parë, pastaj edhe të mendosh për më gjë, por ja që jeta bëhet më e bukur nëse ti 5 minuta ashtu ja dedikon një përqafimi dhe një vëmendje ndaj atyre që kanë nevojë. A ka gjetur, domethënë ideja jote, mbështetje dhe inkurajime dhe duartërkitje në fund ditës edhe çështja e diskutimit ton këtu shoqërohet me duartërkitje për atë që ti ke marrë përsipër, po nga në perceptimin apo edhe në lupën e pushtetit vendor, institucionet që janë përgjegjëse për të bërë diçka më shumë dhe për të dalë nga kuzhina jote, e për ta përhapur këtë si frym edhe si mentalitet për të qëndruar më afër me njerëzit. Ka ndodhur kjo? Besoj, po ti e the diçka se me statistikat edhe që Shqipëria ishte në vende që kishte si me pak ato shpirtin. Sigurisht se kishim me qejf të madh të dhuronin kohë. Por unë nisem me parimin ka koha ku secilin se nga ne t'jap kontributin e tij, bëj punën që mendon dhe ta bëj sa më mirë. Sepse ti duke bë këtë
ky gest fillon i jep edhe një shembull, jep edhe edhe një vizion të tjerë. Që përket përkrahjes skesa dur sepse unë shikoj te rrjetet sociale se gjithë thonë bravo shef Fredi ke bërë shumë bukur. Po mbetet vetëm me kaq? Jo, nuk mbetet me kaq. Si është angazhimi të rinjve, brezin e ri, si është të pozicionuar në këtë debat të madh mbi bamirësinë dhe të dhënit? Unë atë ditë kisha edhe fëmijë të kesha ca praktikantë të shkollës Kulin Gjoka, se ato po mbarojnë shkollën po në sektorin në turizmit. Realisht atyre që u bë shumë mirë. Mos të harrojmë se ato janë 16 vjeç sot. Por ti përfshirsh. E kanë marrë një mesazh. Po e kanë marrë mesazh, sepse ne mund të pretendojmë se jemi po një vend si Italia se i ka kalu gjithë fashet e veta, edhe po ke mundësinë e ndalesës dhe të gjykimit e këto, po jeta jonë është shumë dinamike, se dhe vetë ne arrimin fund ditës thojmë, ka iku dita. E vërtet. Edhe saj. Pra, nuk duhet të paraqyjojmë sa ka vlerë t'ja për një shembull. E vërtet. Po të filloj dikush, po nuk filloj, nuk mund të vazhdoj. Ka vlerë. Çdo nisëm është individuale, ndryshimi bëhet një nga një. Pastaj ajo pjesa e asaj se ne çohet ti vazhdon e përsëriti vit, 2 vjet, fillojnë edhe njerëzit krijojnë një ide, si mund ta zgjeroj këtë pjesë pak më shumë, sa vlerë ket. Për shembull, po këtë vit më shkoi ideja për të bën aty është qendra e moshës të tretë. Edhe më shkoi mendja si po me këto fëmijë këto gatime ti çojmë atje. Po ti çoj atje. Pra, po një herë edhe kjo është edhe më e bukur. Po, se mund ta fillosh një herë javë, nuk ka kosto. Sepse kostot se ti mund bësh janë 20.000 lekë vjetra. Aman me janë kosto të tjera më të mëdha që kemi marrë në jetën e përditshme se sa këto që kanë edhe impakt më të madh dhe kanë një qëllim akoma më të madh. Po to kanë vlerë se i prekun me dorë, gatuajnë dhe fillojnë ndjejnë satisfaksionin. Në fakt, ato njerëz kanë nevojë për emocion. Edhe për pak vëmendje. Po, për Fredi, mos ankoj njerëzit që shikoj se po përfshir shumë bamirësi dhe po harron njerëzit e tu që zakonisht e kem ata. Jo, unë sinqerisht duhet të them faleminderit familjes time se ato më mbështesin ti gjithmonë për idetë e çmendra. Unë i quaj idetë jo për këtë, por shumë që ide që kam, të ofrojnë, imagjinoj kur u ktheva radhën e parë në Shqipëri, thash babs, do hapi kooperativa, aman biro, thash. Po tani çfarë thot? Jo, tani është dakord. I lezeton pak. Çfarë do pak ti më? Fred, faleminderit shumë që ishe këtë mëngjes me ne, edhe shpresojmë që do të kemi sa më shpesh për tilla nisma të mira që ti bën edhe. Ndjej pak veten me fajt sepse e menova rrugës, ti kisha marrë një biskot me vete, thashun të shkoj aty. Jo, vetëm ta vjesh shumë e fajt, s'on ta thash sigurisht ku një biskotat. Se mirë bëjmë bamirësi që ndërmjet njerëz, mirë edhe tham dhe gjë nga dora jote, ta kemi parasysh për radhës tjetër. Gjithnjata edhe gëzuar festat që shkoj ku shihet. Gëzuar festat që dashur ne rikthiem vetëm pas pak, qëndrojmë me ne u e ka vazhdon. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Anibame, këto janë lajmet e orës 8. Sot mbushen 2 javë nga nisja e rebelimit studentor kundër reformës në arsim. Këshilli studentor ka paralajmëruar një protestë mbar kombëtare për sot, e cila pritet të mbledhë në Tiranë jo vetëm studentët e shkollave të larta të kryeqytetit, por edhe nga rrethet. Studentët vinë të kërkojnë plotësimin e 8 pikave që i konsiderojnë të panegociueshme, ndërsa kryeministri Rama thotë se i fton studentët për dialog. Këtë javë është paralajmëruar edhe një takim mes rektorit dhe dekanëve të universitetit me student, por ky takim është denoncuar si fars pasi studentët në protestë thonë se ata janë thirrur në takim me drejtuesit e universitetit, të cilët nuk janë përfaqësues të tyre. Sot fillon shpërndarja e shpërblimeve për pensionistët. Qeveria ka akorduar 5.000 lekë të reja për festat e fundvitit për çdo person të moshës së tretë. Sipas Institutit të Sigurimeve Shoqërore, shpërndarja e shpërblimit do të kryhet me grafik në të gjitha qendrat ku merren pensionet në pikat e postës shqiptare. Sot pritet përballja e parë, Thaçi Vučić në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për krijimin e ushtrisë së Kosovës. Kërkesa për këtë mbledhje urgjente është bërë nga Serbia pas vendimit të parlamentit në Prishtinë për shndërrimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri. Britania dyshon se pas protestave në Francë fshihet dora e Moskës. Edhe për të zbuluar këtë komplot, BBC ka nisur një investigim. Deri tani ende nuk është zbuluar ndonjë provë, por ka disa screenshote që duket se janë indicia për të zbuluar lidhjet mes ndikimit të Rusisë dhe revoltave popullore në Francë. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.